Mirëse erdhën në Kurmania Channel, në emisionin Shpejt dhe Shishëm. Për ditën sot do të gatuojmë një recetë, një sallatë me brokolli, të cilën këto përmbajtje: brokolli, një specë, 100 gram djath, 10 gram orra, një domate, pak ufull të bardhë, ufull turshi në jetë normal, pak sëmt, por të do përdojmë edhe pak vaj, vaj u liri, të cilën mësë pojtë dhe morim me brokolli. Pas pak do i morim dhe ti nëzim për një 5 minuta. Që në gotim që të këzi, dërgoj këna qituit që mund të zhej pak që mështë të mërë ku, këtë do vendosim brokollin për një 5 minuta. Njështë të cilë brokolli për 5 minuta, të redë shkëm edhe me një salcë të cilën do të eqesim dërë ku. Morim sempin, uflën e bardhë, qisim pak uflën e bardhë me hema. Përshdo të përdojmë dhe vojnë e linjit men. Do të qatë kemë uflë, do të kjetë edhe vaj. Dhe do vendosim pak vegetë dhe piperëzi. Përzim e pyrën bëllë. Që tretat pak edhe pjesë e sempit. Shumë e pjesën e spesës që do të agrim. Shkëm e pjesën të matës. Se do përdojnë vetëm gjysën. Këm këtë formë. Se do qesim rrëth brokollit. Thank you.
sekundë veç është goti. Në nxjerrim nga kjo jenë tani. Këtë pjesë dhe përdojmë që të kolojmë pak brokolin. Gogi. Do një 2 minuta të kulluhet. Këtë jenë dëmbojmë, jenë të shvedzojmë që për zirin e sajna. Këmi që të lejet pak të ftofet. Ndërkohë do vazhdojmë me pjesën tjetër. Specin do jelim rana. Salcën. Pojmë përzije. Edhe në dorët mrena. Mojmë pjatën e servimit. Në nësurë të përdojmë domatën. Në kështë për këtë pjatë. Ata shkëndë me pjesën e djathit. Se ndër prejmë të kumësit vogël. Djathit për do të që është djath ljope. Është në regullë të një. Kjo është pjata për ditën e sëtme, salat me brokoli. Shihemi emisionet tjera.